Aici e fost și e, ce și e. Deci e joi, mă așa, e. Că s-a univers și e. Vec, ca e, ai de ce un? Și e, minister, edita. E vie. Cum i-a luat? I-am de rei. Hai, sot veni pjeste kabinetit qeveritar, deputet, koleg tjerë, pra nderum edhe vum lule, testatorja, herojt kombit Zahir Pajaziti, është ditlindja e komandantit Zahir Pajaziti, edhe ky gjesti sotëm e ky nderim është pikrisht përcjellje e porosis, për çka breza e nflijuë, për çka Zahir Pajaziti ka një rol të veçantë, pra, në lirinë, në kontributin për liri. Lavdi.